e sigurova për mbështetjen e plot dhe koherente të Partisë Demokratike në të gjitha sfidat me cilat përballet kuvendi, qeveria dhe institucionet e Kosovës, si dhe mbështetjen e plot dhe vëllazërore për gjithë qytetarët e Kosovës në sfidat e brendshme të zhvillimit ekonomik, të tejkalimit pasojave social-ekonomike pandemisë dhe mbi të gjitha në qëndrimin krah për krah me institucionet e Kosovës për përballjen e sfidave të tjera, ku për Partinë Demokratike dhe për mua personalisht prioritet mbetet vazhdimi i njohjeve ndërkombëtare, antarësimi i Kosovës në institucionet ndërkombëtare dhe përfundimi me sukses i dialogut midis Republikës së Kosovës dhe Republikës së Serbisë me njohjen e ndërsjellë të këtyre dy shteteve si një investim i domosdoshëm për të çimentuar stabilitetin dhe orientimin euroatlantik të rajonit tonë, të gjithë vendeve të Ballkanit Perëndimor.